Mjafton një banane në ditë dhe i thoni lamtumirë këtyre problemeve. Bananet mund të konsiderohen si një frut i nënvlerësuar në krahasim me frutat e tjerë ekzotikë, por ato janë mjaft të shijshme, i japin trupit tonë të gjitha gjërat të mira për të cilat ka nevojë. Ato përmbajnë vlera ushqyese, vitamina, fibra, ëmbëlsues natyralë si sukroza dhe fruktoza. Ja përse duhet të hani banane çdo ditë. Bananet janë një frut me kosto të ulët dhe gjithashtu ofrojnë shumë përfitime. Bananet kanë efekte antiacidike që mund të çlirojnë nga shqetësimet e shkaktuar nga aciditeti në stomak. Mjafton të hani një banane, menjëherë do të ndjeni lehtësime. Bananet, si një frut i shëndetshëm për zemrën, janë të pasur me potas dhe kanë pak sodium, një kombinim i përsosur për mbrojtjen nga infarkti dhe goditja në tru. Nëse hani një ose dy banane para ushtrimeve në palestër, do të përfitoni mjaftueshëm energji për mbi një orë stërvitje. Bananet janë një aleat i fuqishëm i personave që vuajnë nga anemia, pasi japin atyre hekurin e nevojshëm të dietës.